Ilirët janë gjyshrit e shqiptarve. Po kush janë stërgjyshrit e tyre? Mund të themi se janë pelazgët, po tekstin na kufizon. Ai thot se në veri, Ilirët gjetën popullatat të lashta të grupit Balkano-Danubian, të cilat nuk identifikohen me pelazgët. Në jug, ata u përzien me pelazgët. Pra, si pas tekstit të akademis, Ilirët dhe pelazgët ishin popuj të ndryshëm, të cilët daloheshin nga njeri tjetri. Kjo, del nga fjala përzierje, e cila nënkupton bashkimin dhe shkrirjen e dy gjërave të ndryshme me njëra tjetrën. Një tjetër çështje që shtrohet mbi rolin e ilirëve të lashtë dhe lashtësisë së trojeve shqiptarëse është ajo e kolonive. Një çështje tjetër e rëndësishme, ku teksti përhap mjergull, është pikërisht trajtimi që u bëhet kolonive helene në Iliri. Që në fillim nuk do të isha i mendimit që kolonitë helene janë krijuar në brigjet e Ilirisë dhe jo të Shqipërisë si thuhet në tekst nëpërmjet pushtimit. Lufta edhe mund të jetë përdorur në një rast, por e përgjithshmja është se këta ta shoquajtur kolonist helen, duke qenë që kanë ardhur pa luftë, ata janë pranuar miksisht nga vendësit ose sistemi në gjuhën popullore japanxhin. 2008 në një vepër Historia e qytetërimit shqiptar e publikuar nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë në atë kohë, Bylisi dhe Buthroti antik quheshin koloni helene o ato gabimet të antikitetit në autorët antik të cilët përmendin si dhe sot periudhën më të zhvilluar ose më me kulturë dhe më me ekonomi të zhvilluar të qyteteve antike. Duke qenë se kjo periudhë ka rënë më shumë në sy, atëre është vendosur nga autorët e lashtë, mund të jetë vendosur gabimisht ky. Por historia nuk duhet të jetë, do me thënë, e ndikuar nga mendimet ose opinionet e shkrimtarve, qoftë antik dhe qoftë shkrimtarve të një historianët duhet jenë gjak ftot të i marin të dhenat me radhë dhe këto qytete që po flasim, qoftë Bylisi, sidomos Buthroti, kanë një histori lindje shumë të lashtë se sa periudha helene. Dhe helenët, si që them dhe aty, thjesht kanë krijuar ngulime në këto qytete. Kanë qenë ardhës dhe nuk kanë qenë asnjëherë drejtues politik, ushtarak dhe administrativ të këtyre qyteteve. Vendasit, si që të regoj të gjitha të dhënat që unë i shpjegoj dhe në librat e tjerë, vendasit kanë qenë drejtuesit politik dhe administrativ, ushtarak, madje edhe ekonomik të këtyre qyteteve. Si të Buthrotit, si të Bylisit, por dhe të Apollonis edhe të Epidamnit. Mbi bazë në kësaj logjike, mbetet që sunduesit e qyteteve të ishin vendas, dhe për Epidamnin, kjo është dokumentuar nga lufta që u zhvillua aty. Në këtë luftë, ilirët autokton aristokratë të qytetit me ndihmën e vëllezërve të tyre Taulant, rivendosën me dhunë të drejtat e tyre duke shtypur revoltën e kolonive helene dhe bashkëpunëtorëve të tyre nga shtresat popullore qytetare autoktone ilire. Kjo vërteton më së miri që këto qytete janë drejtuar dhe sunduar dhe banuar nga vendasit ilirë, ku kolonistët helen kanë qenë minoritet dhe bënin pjesë në shtresat e dorës së dytë të shoqërisë së tyre.